Përshëndetje miqtë e mi. Mirë se vini në kanalin tim Tea Tarot. Sot do të marrim disa nga mesazhet e letrave Tea për dashurinë, për dy persona të dashuruar. Për lexime personale më kontaktoni në Instagram Tea Tarot 2025. Mendon të të bëjë një surprizë të bukur. Jeni të dy të lidhur shumë nga ana shpirtërore. Pra jeni keni një lidhje të fortë shpirtërore të dy. Të bën një surprizë të papritur. Të bën një surprizë të papritur që nuk e mendoni. Të kërkon falje për gabimet që ka bërë në jetën e tij. Vjen papritur drejt teje. Ti vlen shumë, je një gur i çmuar për të. Lutet gjithmonë për ty, thotë, në çdo moment bën lutje për ty. Shpeshherë dyshon tek dashuria jote, sepse është xheloz dhe është larg. Të do seriozisht ashtu siç ti je, pra siç ti je, ashtu të do. Ti vlen shumë, je një dritë universi në jetën e tij. Pa ty është i vetmuar, bosh dhe i duket jeta pa kuptim. Prania juaj dhe këshillat tuaja e kanë transformuar komplet si njeri. Këto ishin disa nga mesazhet e dashurisë së dy personave. Faleminderit shumë, miqtë e mi.